74 vjeçari i Gjevdete Jupi nga Rauveci ka shprehur paknaqësim për mos njohjen e pensionit kontributdhënës. Megjithse ai thot se ka punuar për vite të tëra para dhe pas luftës, vetëm për një muaj aty nuk po i njihet përvoja e punës 15 vjeçare. Në vitet e 80-ta, teksa ishin në marrëdhënie të punës, pas pjesëmarrjes në protestat e organizuara aso kohe, e Jupi thot se i kushtoi me largim nga puna, veprim ky që edhe tani po e lë pa pension. Prej Rauveci deri Prishtinë, 63 km, kemi hecë kom në përbor, në përshi, ftof të konsum, për me bo protest Prishtinë. Unë për një muj, që s'ko mujt me vanë edhe 20 euro, sa duhet e jo, e tash jëmë me që 8 vjet. Ta po presi me dek, me dek nasë, unë 74 vjetë i kom, shumit e kanë dek. Po tash edhe pak kam jetë, ndoshta edhe 100-200 kur jesin gjallë që janë, thonë, hatë për japim 5 dirë. A i thotë se kontributet e cilat i ka në dhëmë për vendin, tani nuk për shpërblehen dhe pensionit e cilin për e marin nga 100 euro, nuk për i dalin as për gjëra elementare. E Jupi kërkon nga qeveria që të bëjë një zgjidhje për kërçështje dhe të agëzoj pensionin e punës. Unë e kom pensionin 100 euro, ajo e pleshnis, a? Pleshnije, për jep ka 100 euro, dhe me thonë 3 euro në ditë, e me pi di ma kja të une edhe një pëqet cigare edhe mo s'ka. Me këpëci di shka me marë, zgudzoj. Qo se e marë, atëre duhet vua me lip, duhet me kri, jesi më sëndej pa kur gjo. Profesori i çështjeve të ekonomisë Muhamet Mustafa ka thënë se qeveria duhet të bëjë reforma në skemën pensionale dhe të merë parasysh këtë kategori. A i thotë se Kosova përpos që duhet urgentisht të bëjë zgjidhje kësaj çështje, ajo duhet që Serbisti përgatit faturën në tavolinën e bisedimeve për dëmë që i ka shkaktuar këtyre pensionistëve. Këtë mungesë të kontributeve për ato 10 vite, deri në fund luftës, do duhet tja pos rrogës kompenzim do duhet kërkojmë edhe në bisedët, duhet kërkojmë për i Serbia, do më thonë pësaj, ta njerëz e kanë hup një pogën, dy i kanë hup kontributet për pension. Pra ndaj një krahës pogës që thëmë, kemi logarit, pogën, në cënë ne kemi shtru ato kërkesan bisedat me Serbin, duhet të shtrujmë edhe kërkesen për pensionet, kontributet pensionale që i kanë hup njerëzit, që s'kanë punu në 10 vjetë që janë përjashtu për i pune. Kanal 10 ka kërkuar përgjigje edhe nga Ministria Financave, Punës dhe Transfereve, por këta të fundit nuk janë përgjigjur. Ndryshe, qeveria Kosovës ka premtuar se këtë çështje do ta rregulloj përmes nismës ligjore, për çka është diskutuar edhe në legjislativ, por miratimi kishte dështuar.